Peter, se Parnaíba é situada atual na zona nem esconetas? Situada atual, provavelmente, em Chetsu, passei por uma noite quando eu ia toda a sua domínio. Passando o terceiro ano, que agora não precisa que me passe chum para mídia nessa zona, dando uma razão do Lini, atualista, final assim, na rampa de problema, porque eu fico paciente, vou com o Mendes Orina, dando uma razão de conosco, depois vou para o Rio Erasmo. Atëre, ka një pretendim nga banorët që në këtë zonë nuk bëhen ndërhyrje përsa i përket pastrimit dhe mirëmbajtjeve të kanaleve. A qëndron kjo? Sundi, jo në fakt se 10 ditë ne kemi bërë përfundimin e pastrimin e gjithë kanaleve kryesore për këtë zonë. Kështu që pastrimi kanaleve nuk ka asnjë lidhje me këtë, por është kjo pika kryesore për këtë zonë që është bllokuar nga beturinat që janë hedhur nga vetë banorët. Dhe unë i kërkoj nërëve më një zona që bëjmë sa më të mundur banorët dhe të rohës që më sërën bëtërin atë. Pra, si pas mendimi tuaj, kjo gjëndje është krijuar vetëm për fajtë të banorëve? Në kjo kisha ku po flasim, aktualisht, sepse me bashkë me prefektin në Dosit kemi bërë realizimin e pasimi që kanë bërë në zonës këtë ditë. Dhe i vetë një problem që kemi pas është pika tek rrëdullimin. Dhe ma se po merë me aktualisht jemi të këtu. Nëse në ditët në vazhdim do të ketë shira, mund të përsëritet kjo situatë? Jo, nuk besoj që do përsëritet, po si në do e eliminojnë dhe këtë problem që kemi aktualisht, dhe që besoj që do ketë më përmëritin. A keni ju së fund me një apel për banorët? Apeli vetëm është kjo që mos kërën bedurina në kanalet kërësore, mos kërën në vajtë zenda, mos kërën asë vaj, beturinit që blokon kanalet. Dhe të mundohen sa më shumë në ato pjesë e kanalet afër lagjës të të pasojnë të zetiu, sepse në andimonin shumë.